Përshëndetje të dashur miqë të televizionit Glob TV. Jemi sot në emisionin Kultura Shqiptare. Po ku ka më mirë se sa të jesh në zonën e Shqipërisë së Mesme? Ja, siç jemi shtruar dhe pikërisht siç është tradita në sofër, kemi të ftuar këngëtar të talentuar që e ka trashëguar ndër vite muzikën e pastër të traditës së Shqipërisë së Mesme, dhe ai është këngëtar Vani Gjuzi. Vani, shumë faleminderit që keni ardhur në emisionin ton. Është kënaqësi dhe për mua. Gjithashtu, për të marrë më shumë informacione mbi këtë kulturë dhe për të futur në detaje të lindjes së kulturës së Shqipërisë së Mesme, së muzikës, ne kemi të ftuar një historian që ka një dashamirësi shumë të madhe të kulturës dhe artit, i cili është Fatmir Aldervishi. Por gjithashtu duke ditur që gjithë puna e dedikuar disiplina që vetë Vani ka dhënë me vetën e tij, ka punuar dhe ky talent nuk është rastësi. Ky talent është i trashëguar dhe sot pikërisht ne kemi të ftuar dhe babain e tij, i cili është një këngëtar i mrekullueshëm, është një mjeshtër i muzikës, i cili është Nuri Gjuzi. Ju faleminderit shumë. Ju faleminderit. Është një kënaqësi që të jem pranë jush dhe të kemi mundësinë jo vetëm për t'ju dëgjuar, por për të kuptuar si është rritur Vani me muzikën e traditës Shqipërisë së Mesme. Vani e ka edhe trashëgimi, siç e thatë edhe ju, edhe nga babai, edhe nga gjyshi, edhe unë siç e kam marrë edhe unë nga stërgjyshi, bifja edhe babai. Këtë të shenë ndoqi dhe e qovi këtu ku është edhe Vani, bifja. Si kanë qenë hapat e para, në qovë se mban mënd, si e daluat që kishte talent dhe për të më dhënë këngët e para, për ta u dhëhequr në këtë gjë? Ka marrë pjesë edhe në grupet artistike të asaj kohe. Cilat këngë janë këngët më të vjetra të muzikës së Shqipërisë Mesme? Të gjitha këngët e Shqipërisë Mesme janë po thuaj të vjetra, mi fjalë. Duke filluar nga kënga Gani Begut, Esat Pasha, edhe kënga i Meradës, mi fjalë, shumë e vjetë, si këngë. E të gjitha këngë dhe fjallë, të që se kanë... Pa. Kanë galu shumë kosh. Ka qenë gjyshi im, baba im, unë fjallë, u bë katër breza, mi fjallë që... I kemi majtë, mi fjallë, këngët. Zoti Fatmir, mund në plotësoni pak më shumë lidhje me këta emër, me këta emëra që u përmëndën? Më radhë parë, unë ndjemi i përvlegjum që shpret dy fjallë pak tëmë për Vanin dhe për familjen, për gjithë dinastinë, se këto janë dinastikën këtarës. Në është si është, Vani është aji që është në maj, por që edhe Nuriu, edhe Gjagjallart, edhe baba i Nuriut, edhe gjithë të dëmën e kanë pas si traditë, si e kanë të zhgume. Një fjallë, njënë familje artistës. Nësa për Vanin, Vani është aji që ka rritë për mendimin tim edhe ka rritë sukseset të patjet të sushme. Dhe kjo vjen për pasoje e respektimit të tabanit, të muzikës autoktone, të Shqipërisë Mesme, të Tiranës, të Elbasanit, të gjithë Shqipërisë Mesme edhe ma gjërë. Veç respektimit vijës melodike, teksteve dhe tjera, edhe talenti që ka falë Zoti, Vani ka dhe bashkëpunime shumë të sukseshme, shumë të frutshme, të rrymëve dhe zhanëve të ndryshme, dhe më thëmë, por edhe me këngëtar kosovar, të treve të jugu dhe kështu, dhe më thëmë, dhe është, me thëmë, drejten shumë i sukseshme. Në befaso për këtë, po që cilat janë këngët? Më profeson, sepse të këtë ditë originën e pasur. E di që këtë është një artist të nëmi i kompleton. Êshtë artist i kompleton për këto arsye që thash. Jo vetëm që respekto të bonin këmëtarë, që është teksi dhe vije melodike, dhe mëhëm kërësore, dhe mëhëm ato. Por është vetë vetja. Nuk është imitus, si shumë këmëtarë që darin edhe më shumë imitojnë se sa kënojnë. Vani këno, ashtu si që ka të, do të thënë,
ka hapsinë e vet. Do doja të dija më shumë dhe për emrat që përmendën, këngët që i dedikohen dhe këndohen, këngët e vjetra të muzikës tiranëse ose Shqipërisë mesme. Pse ishin pikërisht ato këngë? Çfarë historie mbajnë ato këngë? Shqipëria mesme është një tredhë ndryshe nga veriu edhe jugu i Shqipërisë. Pa, domthon, pa i nëmblesu, domthon, edhe krijimet e tyre, se ato më tepër kanë kryer, ndoshta Shqipëria mesme i kënaq më shumë natyrës, dashnisë. Ka dhe këngë, do më thonë, kuptohet, ka dhe këngë, ngjarje historike, ka dhe edhe kështu, por kryesisht këtyre i ka kënu, Shqipëria mesme. Dhe, për fatë mirë ka pas edhe shumë autorë, do më thonë, autorë të shkollum, si që është Muarrem Gurra, për shumë. Muarrem Gurra ka qenë kompozitor, edhe me shkollë, që është në atë kodë. Elbasoni ka pas prap ato autorët e vetë, dhe më thonë, Isof Mëzyri, Mësava Bodini, Lexi Vini, që kështu që kanë kryu muzikë jashtë gojëzatë mirë, përveç që edhe trashëgimisë, sepse Shqipëria mesme ka pas, edhe pare këtyre, ka pas këngë bukra, këngë dasma, këngë sofra, këngë tavolinësht. Me që nëse u përmënd pak dasma, duhet dhëja shumë, si ka qenë në periudhën e socializmit, si festoheshin këto dasma në krahasi me kohën e sotme? Gratë i bënin, i manin veç edhe burët veç. E ku qëtë orkesa nga, burët gjeshtu. Vonë doli, gjatë munizme dhe gjatë, po flitet më për para. Po flasë me nga 66, 67, 68, që kërë arishëm e që shkoshëm, për shemë, në dasëm këpi loli, i shifë që u, që ne i thoshë u këto? Apo këshu i majnë të se nuk i boshin dasmat. Pas e dojë duke i bërë jashku, shkishtë e venë, duke shu. Lokale ka ndalë vonë, faktikisht. Edhe shkote orkes nga, këtu shkote ke gratë. Nga vide nga gratë, shkote ke burat, i fjallë. Që të thoshë mbrëmja. Që të shu, apo këto? Këshu kanë qenë bërë, faktikisht. Tashmë, është një diferencë shumë e madhe, apo jo, Bani? Qëfar ndodh me dasmat në Shqipëri apo në diasporë? Sot jemi në kohën moderne, kuptohet. Dhe dasmat nuk janë, si që përthot babaj, që bëshin jashtë, më te për jashtë. Pak tënë unë e kam arrit dhe në kohën që bëshin në përbaqa jashtë. Kandalë, vanë lokalet e këta. Bëshin ato stolat që ullëshin shurresht, tavolina. Edhe muzika ka qënë, jo si sot, kuptohet. Por që sot, vim, që ta të themën dë një, është bërë një update i madhë. Qyte restorantet, lokalit e dasmave, qyte ushqimi, qyte muzika, po thuis edhe muzika, edhe këngët që këndohen dasëm, sot kanë ndryshuar. Dikur babaj, për shumë, është më, se ka qenë këngëtar, këndoheshin këngët vjetra, këngë si që jemi ullur të arin e këtu. Sot jo, këndohen një, dy, tre dhe këthejet ndryshon atmosfera. Se duhet të bëjmë të kërcej njërzia, kuptohet. Dikur ato ashu bëshin dasmat. Kërceshin shumisët që u dishim i fjallë ato që ishin në zonë, filani, e dishin dy burëm i fjallë, edhe ka qenë shumë. Po, se... Desha ta cilësoj, më falë, është hapur, dikur hapëshe dasma me vale burësh, më zgabuam. Po, po, me vale burësh. Me dyshe. Me vale burësh. Kupton, tradit komplet, origjine bukur shume, po sot nuk është më është. Po për nusen, kishtë ndo një veçanti për hyrje në nusës, kur vinte, kishtë ndo një këngë veçant, ose... Po si jo. Ka qenë kënga e nusës... Më shumë mereshin gradë në atë pjesë, dhe më thëmë, në thënë drejtën. Po, se fatani është për... Ishin gradë, ato që diqin prisin nusën, i kënojshin, dhe më thëmë, motrat, e dhondrit, kosët e gjajës, kosët e hadhës, bjet e shpis, më ke pasu që ato diqin, ato të boshin, ato respektin për nusën edhe për... Ka qenë bile dhe... Se vishin krushia,
Në ato kohë do të kishte shumë shumë zona që nuk kishte edhe makina. Shkoshin në kam, shkoshin me kuaj, me kjo. Edhe ndalonë kryqia në borë, në borë. Si për në kalë. Pa, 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 pa. Në borë, me kalë, po, pa tjetër. Vishin në borë, meshin, qa kishin për të marrë në shej qerasje këshu, edhe pasaj do kërcente një nga kryqit edhe një nga zoti shpisë. Nga zoti shpisë. Zakonet. Do kërceshin ato, do kërceshin, do boshin disa vale pasaj aty edhe, pasaj kur bosh gati si mas se edhe ne nuk e shu, do më thonë nuk është se jemi aj shumë, por gjithë si këta e dim. Edhe pasaj ikshin. Edhe i këndoheshin, si qëta zotri Fatmiri, këndoheshe kënda nga gratë, nusjare, moj nusjare. Po, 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 shumë. O, nusjare, moj nusjare. Nusjare, moj nusjare. Ullu mol, dali e one. Të shkë në lotë rëke, rëke. O, të shkë në lotë rëke, rëke. E tjere, tjere, se është e gjatë si këmështë. Dire më shia o dhondër, thoshtaj. O, me mindilën e gjetë. Me shumë minë. Me shumë minë, po mindilën, thoshin, pleqë tonë. Edhe që ki marri dëdojë, fatmi, mindilën, thoshin. Të shtoja, dëmë thënë se që të frazësh për Vanin edhe për familjen Gjozi, gjithashtu edhe për zakonet edhe e trevës Shqipërisë mesme, do gogja pun, do shumë, dhe më thëmë, për ne për marim për flasim për ato më kryesoret, mund për qenë, dhe më thëmë se pavarësi se muzika ka evolu, edhe më vjen mirë nga janë që muzika ka evolu, instrumentistët kanë gogja, dhe më thëmë, Po pesoj atë ko nuk ka patur foni, veglat kryesore që këndon të këngtari që shëqërohej. Por mua, për shumë... Shumë si, për bje si sonde. Moshësime edhe këte... Nuk ka pas asë mikrofon, nësi gjokë, kështu ishin me. Edhe veglat ishin kështu të gjallë, pa... Këndosh e fat. Veglat kryesore të këngëve, cilat ishin veglat kryesore? Veglat e kaj neta, vizomonika, violina ka qenë shumë e preferuar. Po flasin fjallë që nga... Të të tre shumë i fjallë, dhe kam pasë edhe i gjobë i fjallë, ne. Vilina ka qenë shumë e vjetër, bile Muharrem Gora ka qenë violinist. Violinist. Që ka po gjithë të taj, se gjithë të qenë. Violinist. Isuf Mëzimi ka qenë violinist. Violinist. Mustafa... Edhe më shumë ishin, dhe më thënë, gjinia mashkullore këngtarë. Sigurisht. Jo, ka pasë edhe femër. Për shumë të rallë. Po. A ku do? Ka pasë edhe femër. Edhe kënoqë i vetë muzikantët, që parasyshe Lenin... E ka qenë nga ortodoksit e Elbasonit, ka qenë shumë i arsimum, shumë i zotë. Pavarësisht pasaj rjedhët e jetës edhe sistemi... Më falë, leksi vinit, në që i thonë? Leksi vinit. Aji në fund pasaj ka përfundu këpurcarë, edhe që tash ato vargje që i galonë në fund fare. Kudo që i vajtë, a thotë, mlodha për muzikën. Gjithmon i referojsh muzikës popullore. Mlodha, thotë, dhe shënova. Në përmë koreksionoj. Shqyqyrë Zotit që s'plasa, thot, në këto 20 vjetë që shkrova. Që shkrova. Të mëse shkrujti të gati 20 vjetë për në kohën ati sistemi, ke prasysh. Kje nuk e respektun, a i përfundoj këpërcar, një talent a i gjimot. Një talentit, dëmën, talentit ma, kryuës. Edhe shumë autorët të tje kanë përfundu, shumë keqë, shumë muzikantë, dëmë thonë. Ese 9 vjetë ka të këmësa Babodini, masi e ndanë nga gruja me 2 fëmijët, A i pasaj u brengos, ke pasysh. Dhimbja që ju kryua. Thonë në to që e kanë njoftë nga afra dhe ashtu, ka kryu shumë ke pasahadi, se ka qenë lokali vjetër. Atë ku ne kemi pi kafe, u menurim me qindra herë, po do më thonë se kemi arritë atër me të brengë. Po, po. A i aty ka po shumë kryu. Ato më ka qenë di fjallë, ku i e ke pasahadi, ku i e ke trekonqi? Vetëm trekonqi ka ngellë, se ka shku kullat, po. Ka ngellë trekonqi. Tashtë timi realist, ne kemi kujet, sot imi në bloke. Pa. Sigurisht, ne nuk do të mohojmë arritjet edhe të mjetë, në të gjitha fushet.